Y con Serena, y con otra, y caí trone con el doble trupe en ti, Pars do të ndregoja jetë trupin shumë. Lartë, se këtu është me një adresë rëptu pa. A man se ik zare, disa gjelozë janë feman për feman. O, vis braka! E. Mirë është. O, ti mimoza, a po disës... Fitolla, po të në himi gjithë ti. Ok, si Fitollës pretan, pra. E, në gjoko zakën. Së është gjothët. A rio Serena, mos shkuj kotë së është gjërë. Shkoni të një Fitollës si ta shvi. E. Gjoko zagun, prej natin asaj, vedem nga i natin. Prej natin asaj, thuj asaj e të ma bën follow, ja qeli ka merë, nja të regoj, pra pa një gjallë në që adon ajo. Mas ke dhe ti në thuj. Ja ma i natin, s'po theme me i të regu pra pa një jo, se si e natin njërës kafsh me kërgu me pa pra pa një po si e të regu me kam. Dhe kam sërë si, shëtë regoj nga pasyre, a man t'i ki zari, a disë sa gjelozë janë fema të rëpë të modra. A më të regu asë. Të rëgurë për të modra njërëzë, e në plajsh ti, lash, a shko në plajsh? Po, shko në plajsh në manë. Po, problemi njërëzit dalin lakurishma në për plajsh ti, po ke frikë me të kini. Po, në në motrë nuk e dip se kërë sikret, a i ke në plajsh ti, a del në brek. Prrrr, mirë është. E keni po, mirë është. Da, në arë, da jeni, më dhe, më rëfsh jeni shumë trash. Habite me sa njerëz. Është gjëja shumë e thjeshtë. Goca të gjitha shumica po dalin në plazh nudo me rrobë shtëpi. Jan të rrbujë rrobë. Më i thoni femra, kupton, tregove veten pasqyra, kupton sa e gjatë e kështu. Asaj kishte me ik zari, por para tash. Okej. Okay? Ah. Tu ni fitorës sa zhvi, mos të më kërkon fitorja. Katel Serena thot, nuk është gjë prandaj se nxjerr. Po leja Serena të rekonsiderojë. Serena të put mozën dy faqe, te dhe ty edhe ta, da ta, da ta ti. Hajde fitoja që do njerëz. Go go. Oh, çana ka bu. Mega lux. Ferrari cash money o ti.